Në këtë situatë, komiteti mendon që ka një vend për një lehtësim të masave dhe propozon që ato të jenë të tilla, që duke filluar nga data 1 qershor, të hiqet detyrimi për mbajtjen e barierës mbrojtëse në ambientet e jashtme. Por do të vijojë të mbetet detyrimi i mbajtjes së maskës në ambientet e mbyllura si dhe në mjetet e transportit publik. Rekomandohet mbajtja e maskës kudo ku nuk mund të ruhet distancimi social, sipas udhëzimit të rifreskuar të Institutit të Shëndetit Publik. Ora policore nga ora 22 që është do të kalojë në datën 1 qershor në orën 23, pra nga ora 23 deri në orën 6 të mëngjesit. Për sa i përket klubeve të natës, diskove, ato do të vijojnë të mbeten të mbyllura dhe muzika do të lejohet deri në orën 22. Nga data 15 qershor, grumbullimet në ambientet e jashtme nga 10 persona bëhen 15 persona, duke respektuar rregullat e distancës sociale në zbatim të protokolleve të Institutit të Shëndetit Publik. Duke filluar nga një korriku, nëse situata do të vazhdojë të mbetet e kontrolluar, ora policore shtyhet në orën 24 deri në orën 6 të mëngjesit. Orari për muzikën nuk ndryshon, pra mbetet në orën 22. Do të lejohen kampionatet sportive me prezencën e tifozëve me kapacitete të reduktuara deri në 30% sipas protokollit të Institutit të Shëndetit Publik. Do të lejohen aktivitetet e teatrove, shfaqjeve artistike dhe kulturore, konferencave me kapacitet të reduktuar të spektatorëve dhe pjesëmarrësve sipas protokolleve të Institutit të Shëndetit Publik deri në 30%.